جاءنا رجل بابنه مجنون مجنون ما عنده عقل. Një rast tjetër na vjen një burr me fëmijën e tij i cili ishte i çmendur plotësisht. ومعه صديقه قال يا شيخ اضربه فلان الشيخ ضربه ووديته المستشفى وضع رجله هكذا يريد أضربه قلت يا أخي اضرب لماذا؟ قال لا يضرب قلت أنا أريد أقرأ قال يضرب هذا من الجن ما يخرج إلا هكذا. Ënësish ma sollën thotë i kanë thonë hoxhës që është ky do vetëm dajak, s'merr vesh në formë tjetër. I thash po pritni ti lexoj mirë. أنا ما قلت ابنك أصلا عاقل قال نعم عاقل وصديقه يقول هذا يعمل معي في شركة. E pyeta po mirë djali jot më përpara ka qenë rregull? Po ka qenë rregull më përpara. Dhe shoku i këtij çunit që ishte i çmendur thoi olla ka pas punu me ne, ka pas punu me ne në kompani. وذكر منطقة الشركة التي يعمل فيها شركة في صحراء للذهب وهذه الأشياء منطقة صحراء ممكن في جن بالفعل. Kompania e tyre ishte një kompani në shkretë të tjerë që kërkojshin për flori. أقرأ ما في أثر للجن. I knova atij thot të çmendurit asnjë lloj reagimi, asnjë lloj efekti që mund të kishte xhin. لكن لاحظت أن هذا الشاب فيه عضلات يعني. Mirë pa pash që ky çuni thot ishte me trup mashallah. فأنا قلت لصاحبي أنت معه هناك؟ قال نعم معه. قلت يعني هو يتمرن هكذا يخرج قلت يمكن جاءته نظرة قال نعم. I thash ky merret me kështu me hekra me gjona me fjalë që ka trup po tha atje në punë vazhdimisht zhvishe e bonte stërvitje. قال ويتصارع مع بعض الذين يعملون هناك بعضهم من فلبين بعضهم من كذا. E bon mundje me ato punëtorët e tjerë nga Filipinët, nga Pakistani, nga Afganistani. Domethënë ishte trup i mirë. فقلت له خلاص خذ ابنك وأنت اذهب خذ أثر من هؤلاء واغسل به. فالأب يقول لي هكذا أنت شيخ؟ قلت والله هذا الذي عندي تريد ولا ما تريد. I thash thot tjatit këtij fëmisë çmendur. I thash shko ke fabrika, ke kompania, thuj gjithë punëtorëve të marrin abdes, edhe të lahet çuni jot me ujin e këtyre njerëzve. A do unë kom marrë te ti tha që ti kënohesh të ma bësh mirë tha, ti thojërve të marrin abdes, tha, do tall me mua. I thash djo, unë kështu mendoj, ti tani bëj çfarë dush. طبعا ذهب هناك صديقه هذا اتصل ما أدري بعد يومين 4 أيام قال يا شيخ والله صبينا عليه الماء رجع عقله ولا كأنه في شيء ولا شيء. نعم. Ikën ata thot mas 4 ditë më merrej shoku i këtij çunit. Jo, jati shoku i tij thot o hoxh, e bëm atë që na theti, në momentin që i kemi hedhur ujin e abdesit personit mbi trup, ju kthy mendja sikur nuk kishte qenë ndonjëherë i çmendur. أبوه ما ترك راقي ولا ترك طبيب وعنده أدوية نفسية ما في. Ndërkohë që babai i tij thot nuk kish lënë rukjetxhi e nuk kish lënë doktor, e psikolog, e psikiatër, e kishte thot një thes me ilaçe ke shtëpia.